Të shohim një shembull me njësime mbi përqëndrimin në përqindje të tretësirave. Sa gram CuSO4 her 5 H2O dhe sa ujë duhen marrë për të gaditur 40 gram tretësirë 10%. Fillojmë me shkrimin e të dhënave. Nga të dhënat kemi masën e tretësirës, të cilën e shënojmë me M2 të barabart me 40 gram. Përqëndrimin në përqindje, pra së përqindjen të barabart me 10. Duhet të gjejmë masën e substancës së tretër, me njëshin pra, dhe masën e ujit. Duke ditur që arët përkatëset të, se cilit prej elementeve të kristal hidratit janë përkatësisht arë e bakrit e barabart me 64, arë e sufurit e barabart me 32, arë e oksigenit e barabart me 16 dhe arë e hidrogenit e barabart me 1. Atëherë, kujtojmë formulën bazë për njësimin e përqëndrimit me përqindje, e cila është C. Përqindja është e barabart me M1 për mbi M2 që shumëzon 100. Atëherë, nga të dhënat ne kemi përqëndrimin për përqindje, pra C përqindjen që kemi të barabart me 10. Kemi masën e tretësirës me dyshin të barabart me 20 gram, në duhet të gjejmë më njëshin. Dhe nga kjo formulë, rrjedh që më njëshi është i barabart me C përqindje që shumëzon më 2 për mbi 100. Bëjmë zëvendësimet përkatëse. 10 kemi përqëndrimin me përqindje, 20 gram kemi masën e tretësirës, pra me dyshin, për mbi 100, dhe nga veprimet përkatëse matematikore, na dalin 4 gram. Çfarë janë këto 4 gram? 4 gram janë krip, anhidër, CuSO4. Pra, këto 4 gram janë krip, anhidër, CuSO4. Hapi tjetër. Duhet të gjejmë tani se sa do të jetë sasia në gram e kristal hidratit CuSO4 her 5 H2O që përmban 4 gram CuSO4. Pra, duke ditur apo duke njësuar, fillimisht masën molare të kristal hidratit të CuSO4 her 5 H2O dhe masën molare të CuSO4, të cilat i njësojmë duke mbledhur arët përkatëse të secilit element dhe duke i shumëzuar me numrin e atomeve përkatëse. Dhe nga veprimet do na dalin që masa molare e kristal hidratit CuSO4 her 5 H2O është e barabart me 250 gram për mol, ndërsa masa molare e sulfatit të bakrit CuSO4 është e barabart me 160 gram për mol. Atëherë, ndërtojmë raportin përkatës. Dhe kemi, pra, 250 gram për mol, 160 gram për mol. Atëherë, sasinë e CuSO4 e gjetëm tek hapi i parë. Dhe kemi 4 gram. Duhet të gjejmë sasinë në gram
të kristal hidratit tani që përmban 4 gram cuso 4, të cilën e shënojmë me X. Atëherë, këtu kemi X gram, këtu kemi 4 gram. Atëherë, nga kjo, sjell që X-i do t'jeti barabart me 250 gram për mol, që shumëzon 4 gram për mbi 160 gram për mol. Atëherë, kryejmë veprimet përkatëse matematikore. 160x-i është e barabart me 250 her 4. Pra kemi 160x e barabart me 250 her 4. Nga kjo, nxjerrim x-in dhe x-i do na dalë barabart me 6.25 gram. Çfarë janë këto 6.25 gram? Cu, SO4, her 5, H2O. Atëherë, pra, gjetëm sasinë kristal hidratit CuSO4 her 5 H2O. Atëherë, duhet të gjejmë sasinë ujit, duke ditur që më dyshi, pra masa e tretësirës është 40 gram. Atëherë, si do të veprojmë për të gjetur masën në gram të ujit, duke zbritur nga 40 gram që është masa e tretësirës, sasinë në gram të kristal hidratit CuSO4 her 5 H2O. Pra nga 40 gram do të zbresim 6.25 gram. Dhe kemi, pra, kjo sasi duhet të tretet dyzet minus 6.25 dhe na del e barabart me 33.75 gram uj. Pra gjetëm edhe masën në gram të ujit.